Tik tok. Përshëndetje, jam Fatmir Sembelliu. Kjo është intervista ime 60 sekonda për Prive. Cilat femra të përmbushin më shumë në shtrat, shqiptarët apo të huajat? Të dyja. Nëse do të vdesje nesër, kë do ta vizitoje sot? Familjen time. Cila nga femrat që i ke pas ja ka vlejt më shumë? Deri tani Angelina, sa që më e gjata. A të mjaftojnë 60 sekonda për të kryer marrëdhënie seksuale? Edhe po. Në çmosh do të martohesh? 30. A kishë dash fëmijët e tu me pas jetën tënde? Ja, normale. Cilën shprehje e përdor kur shan? Futbolisti më i mirë të gjitha kohrave. Për mendimin tim, Maradona. Si do duke jeta jote pa vetura, femra dhe para? Jo jeta ime. Cila është femra e radhës që e ke target? Se di duke menuja. Këngëtarja shqiptare e preferuar? Elvana Gjalla. A je mendje madh? Jo. Çka ke ti që meshkujt tjerë nuk e kanë? Charmin. A xhelozon shoqëria për mënyrën e jetesës? Besoj se po. Çka kishe sakrifiku për hir të dashurisë? Pasurin. Ambienti më interesant që keni kryer marrëdhënie seksuale? Në avion. Çka ta ndreq ditën? Dielli. Kush ta ndreq natën? Hëna. Çka nën kupton me fjalën seks? Pasion. A kishe shumë me bu seks me dikë që nuk e njeh? Ka rastisur.